Qose doni ta ndihmoni Gafin, atëherë hajdeni në item shop dhe shkoni poshtë në support the creator dhe shënoni kodin GAFI04 siç peshihni. Faleminderit. Jo, përshëndetje gjithëve. Unë jam Gafi. Ky o Yusuf. Bosi, edhe sot jena rikthyme një video tjetër mas një jave që s'kena postu video hiq. Sot jena rikthyme një video tjetër Fortnite kreativ, cilën Yusufi na ka zgjedh një mob me sa levela, Yusuf? 50. Me 50 levela. Kjo leveli por, që leveli dyt, që leveli... Oh... Oh! Vëzoj, ka zhaj! Baj, bune shirë, në kastravec. Sa t'leta? Po da t'leta jam. Oh, okej. Do me thënë na që shtu të shku pas ka me hetë si për masu të leva. Qysh? Të gjoshin. Të gjoshin shkove? Të shtoshin. Të shtoshin shkove? Të shtoshin. Oh, va, va, va. E kryvëm na për 5 minuta videon. Të nun që da shku. Juhu! Që shtoshin edhe une. Oh, hu. Që te qi. Të nun që unë ja. Oh. Sa easy. Okej, na Yusuf. Na lu me kastravecën. Oh, shkovu. Pizza një, prrrr. Nejse, sune kryva sune. Okej, duhet me folna njerë diqka Yusuf, se erdhen të leveli non që ka që izi. Pare se me këqyr, halloj u këtë video, ju lutë na keni qef me ndimu Gafin e Yusufin. Gjdo dy javë duani me përdor kodin GAFII04. Që ose njerë e keni përdor kodin para dy javë ose para një muaj, ju duani pa tjetër me përdor prap kodin. Gjdo dy javë se hekët automatikisht aj kodin. Së përvoj miru një Yusuf. Shkua të lishe. Po ma prish ishti mu këto. Kështu që tash mujna me hi edhe boni plot like-a dhe që ose keni në e far kodi që keni qef Gafin e Yusufin me po qysh luot. Atëherë mundi me ja propozu Gafit edhe Yusufit këtë kod edhe na me po video atë kodin, okej? Okay? Jihu! Oh, kanë më thy Yusuf. Ja, nuk se. Oh, yes! Leveli dhajt. Oh, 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 kuku. Thash se ku me dek. Oh. Okej, do më thonë, sama shumë që përshkojnë që është më zorë po bua, na? Po. Një let pak zor. Let pak zor. Atëherë zor edhe këç zor. Tash shkojmë leveli i 40 çish kam kon Yusuf. Ka veci. Do ta shkojmë. O ula. Ma gabim ku shkua? Jo mor. Po. Gabim. Krena ku shkua. Ajo krena. Do ka dera me ardhur unë që. O Yusuf këtë, bra. Sa... A, kjo e letë, a? Kusho be e letë? Kusho be e letë, be? Kusho be e letë, be? Kusho be e letë? Smujta, Asuna! Asuna! Shit! Ti e më kutëve, Yusuf! Unë e kështë tut një këtyp! Ne se ka përmi jam ke, nuk ke Yusufit. Se të shkoni Yusufit e kështë ashti kërët monitor. A pet smujta? Ja! Kje që shto kryot ke, Yusuf? Po po që është kryo. Sa ta që është në kryo dhe të ngu shkoj Yusufi. Në fakt Gafi shkoj se Yusufi nuk ka shku e. Në shko. Sine. Po normal që nuk hin. A e kryo. Ta shini. Da, që nuk kena me mirë. Pse Yusuf? Pse Yusuf? Shko. What? E, vath. Peti da qysh. Hade mo krye Yusuf edhe ti mo. Bravo, e kryvi valla. Thas... Të pakës mërë hasë më ndekë se. A da ullë pa. Për qysh mu ullë Yusuf. E kry në oke Yusuf. Qka së mujta? Shit. Ola bala hini ma, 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 e, mare, i ka ne, kastraveci. Kishe pa di, une di shka. Une e shkua. I di viti vëna.
Yes! Që shtu kryot, Jusuf. Jo si ti, ashtu skrahave. E kryva me një herë. E kryva, të shtasë në mëzirëta. E qështë edhe këto e kryva? Shka ku muk. Shka ki ju, be Jusuf, qëre unë e shka po upit e mëti. Një patate. Një patate? Dinda. Pse përshet be kjo? Ha? Shka përshet kjo? Ku je? Ku jom? Që sot e pre? Në Mars jom, që e? Kësua? 14. Usa e leto. Poj, pe di që është e leto, po përshet Jusuf, ha? Nuk shet më re. Ha, sa e leto. Sa është e leto be Jusuf? Sa është e letë be Jusuf? Në gjede e në dhejtë të ti jom. Oooo! Da përgjante! Me nëllë që është një asi, po e di, e di. E di be kastravec, be di, be ti mu pëdush me mësu atje, e normal, e di se unë e më pa ty pa pje këta. A pa! Më has! Me mujt me këcu nështë aty mirë i shkon, po që smujta me këcu që aty jo problemi. Problemi është të sistemi. Problemi ke të... Sistemi. Bravo. Oh, shit. Oh, jo. Ka dalë. Oh, zbën atë. Ku je, Jusuf? Oh, Jusuf. Oh, Jusuf, t'kallova. Double jump duhet, Jusuf. Double jump. Juuu! O përso, për mrapa! Kuuu, e! Unë të i bo bejt tropat për palidhje. Daja, shumë zorbre. Kusho be zorbe, a thash që double jump. A të thash, ore kastravec, 23-ta. E mire koka, shumë e let koka, për ta thën që shtu parkura më pëlqen. Hello. Që mujnëm mi kryq, nuk jënë të zoshme, që Jusufi. Ade kastravec, mongi ke edhe ti këtu. Hade Jusuf, kush e kryn një pari këtë parkurin e ka një hamburger? Po më e mirë. Po dhe? Që se e krysh një pari e ki një hamburger. Jehu! Oh! A, da, a disa e zërë të. A, tash? Oh, e një unën, edhe njerë, bravo, edhe njerë, shit. Edhe njerë, shtu, oba, bravo! Edhe njerë ku duhet me shku, që ku... Hajde, op, bravo, që edhe njerë, edhe e kryva. Ha, mos bre, që kjo e zoshme, Jusuf është. Që da bre? Që kjo ka më kënë e zoshme, duhet me kësy kështu. Sak duhet me kësy. No! Thashun, që ta s'ku me dit me kry. Që da më dhe? O e zorë të? Duhet me këtësyja dhe adin me marrë shpejtësi. Oh, e kryva valla. Ktojnës. Yes. Oh. Sorry man, it was my fault. Gabimi ke i gafit. Oh. Apet gabimi. Oh, dil. A dhe mëra lo? Që e fund të që kjo. Edhe njerë që aty nalë, bra. Bravi. Shkokshë edhe. Simon. Pse be s'po këtësen be. I be që aty be. Anë në onën. E kryve. Gojt. E kryve hamonën. A e mure ato a? Po. Një më shdivo. Yes! Në kakë si të kumat! O, këtë se bre dhe njerë bre, o bre, zdashta bre, me një gume me njerë bre. Ej! What? Daja pa shkuronë në qërë zërë! Shka be?
Ojde, ojde, këtëse more, këtëse more. Jusuf, më se rrëve e tënë. Speri, po, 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 po. Ajde, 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 pëse s'pe kap mërë për pak? Po një sekund, Jusuf. Da, atë fragon pashkullon. Të mesi mërë mes këtëse dhe të guma, direkt. Unë e me të porë. A zonë e këtëse? Po, unë e me të porë në gumë kryja tënë. Jepi, bra. Me impulsa. Mobe. Po e leto, do e leto. Oh, shit. Nuk përësën! Da, do shumë impulsa, da. Shumë impulsa do të në mëshë. Po? Po. Sigurt? Po, po. Okej. Gjeri impulsat. Gjeri edhe 5 impulsa. Gjeri edhe 5 impulsa. Alo, alo, zot. Pse? Mira, mira, shkash. Haj që edhe qëto, shumë mu shafu. Ose haj që edhe njo. Doja bre, pa shkuron qysh. Shumë të bumër une. No, për pak! Puh, në onën. Edhe s'po vinën bërë shumë impulsa, pak impulsa. Duhet, duhet edhe shkak, në t'ka duhet me impulsa në kre. Qit, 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 bra. O, doj, bra, pa shkurojnë të regëm që të duhet. E së janë e mojtë atë duhet. Jo. A, më zvetë sa impulsa u këtë duhet. Qyre be ku konë be leveli be dhe sun e mura be ka të tërëdhe një da Jusuf erdo. Iha. Hajde, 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 bjere impulsa, bjere, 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 bjere. Bra. Opala. Dash, bejta. Modis pas në bo bejtej. Prej tasha mori dorë nëse moti gafi s'ka bërë pejtë. Që thyrë ma e kërë? Ajo që i thyrë ma e thyrë e ka kryo thufi me proteva. Ju thash me t'jem, ajo thash. Ajo, ajo thash. Ju thash. Për një cantin! Për një cantin, Jusuf se ka kry një milimetër! Ta është dosh me kry pa të rëse ta, pa pjek ta! O, zot, pse mëre? Ka stravec. Aje që shkryot kjo, që shtu që? Cek, që tu? Toins! O, zot, su ka kësa! Toins! Hajde, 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 hajde! Hajde, mëre! Ja da... Pse, Jusuf? Pse Jusuf? Pse Jusuf? Pse Jusuf? Tush! Tu e tash o kry. Që tash o kry Jusuf? A thash? Ajde dhe njerë. Ajde dhe njerë. Opa. Qka u bo? Pse su bo? Për që farë arsye më su bo? Prit. Qa jo? Ha pa pjek dhe. Qa jo? Me pëf kek ta. Oh! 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 Jo be! Oh! Jo bre! Jo be pse be! Jo bre pse bre! Oh bre! Ta Jusuf, hajtë se e kryshti. Hajtë se e kryshti. Momentem si me kry. Bravo, bravo, bravo. Ja më qëfar ti do të me marrë shpecit ma dhe aty për me qumu kjo këtu. Kjo duhet pak... PAK INTELIGENT DE PAK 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 BUK. Hëllë barë lëshin i më ha, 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 i më ha. Bravo, bravo, jepi. Tani duesh që ta përfundosh ore gafi.
Ore gafi. Patjetër. Easy peasy lemon squeezy. Yusuf. O zoj. Po duka pjesa e asaj. Samir do ka bo. Oh. Hey, hey, hey. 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 Ekriva. Ha. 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 U kry, u knaqem. U kry, qa që ke videoja? Ekriva, krejt, ma mërën që ka pëlqy. Mosër me bo like, share, comment, subscribe. Edhe s'po këtësen mërë burë kjo. A din qështë duhet të tonë? Duhet me shku shpejta më me këty sakt. Qëse nuk cesh sakt atere. Kur gjoj ish puna jote. A thash? A ju thash? Mzuni, edhe këtu ku duhet me hec shpejta me hec mirë. Mos me hup shpejtësien. Qa shikoni tash që shkon kjo. A beshini? Qa, qështu, qështu, qështu! Mzuni rryma, he nonu në rrymas, haa. Mos të më kishë zonë rryma, gafi dhe ta përfundon të këtë pas një problem. Da ja, po për në gëllë ta satura! Yusuf e kryva! Opala! Opala! Bravo, bravo, bravo leveli. Që o alti e Yusuf. Qëre kjo? Pse? Bravo. Kuku. Kole bre! Shuj, ej! Shuj! Dy altia dhe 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 një marrë. Jabe që e kryva. Dy altia. Dy altia për ty jënë mërë nuk. Se për gafin nuk jënë. Ha! Bunë ceri qëtu është. Hale dhe? Yes! Opala! Sëm ka qute guma! Pse? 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 Shko po? Ku shka po së fërë? Kum ka pru? Prap qa ti. Hajt budol, hajt. O, budol! Po të djejnë odi që ku me fituam për gjerina? Ja, po si që të përë. O! Pse su nalve? Pse me su nalve që njëzit njuta, Yusuf? Ja, i për manë. Cfanë që ishë minit. Cfanë të lelelele! Që dyre ashtu, që aty pak sejnë duhet me prek, me nalë shpecijen, pak që aty pa tjetër. Pa tjetër duhet sejnë, pa tjetër. Hajt, Yusuf, hajt. Hajde. Shko bo, more. Pse, more. Për qëfar arsye, more, Yusuf. Qërë budala, qërë budala. Timing do të në pasitu. Hajde, roke. Bravo. Tash, sen, sen, sen. Qaj, a thash. O, doj! Shka t'ka doja faj, more. Ti që su në krysh vet. Doj. Kastra vec me spec. Bravo! Jepi tash, uuuuha! Kuko, gabim, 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 gabim. Gabim, su duhet në përtrova me hec, vëtëm hajt. Qëtu kur gutësh? Oh, shit! Ani, ani, skalive, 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 opa! Skalive, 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 opa! Hale qëtash, qëtash kryet sigur t'ka, që kjo kryet 1000%. O, neonën. Sebe, neonën nuk po këtësen. Sebre. Sebre s... O, mu heken! Mu heken super fuqi! Pse mu heken super fuqi t'be Yusuf? Ka me kojt Yusuf i valla, pinatit. Që une ku marrë të... Të kjo, e Yusuf i alla sun... Ka ardh. Ej! Të fitova, pëse? Opa, op, op, op. Tash.
Shit. E kjo qysh? E kjo qysh? Hajt, apo më kallëzoj qysh? Kjo do të qështu që, opala. Opala, edhe se zeshish. Oh! E kryba, va, oh! E kryba që krej. Te sa ta jombe? Katet e dyta, sa shpejt. U kry, Jusuf. Points, opala. Points, 42, Jusuf, 22. Points, opa, bra. Oh, sa ljarg. Sa e vogël ke. Sko ka pes doshme? U knaqe, Jusuf, une, tia u knaqe. A, deki. Ej. Pse për gutna, pse për gutna, une, pse për gutna? Nerva, e. Nerva, më në kapin! Ja, vëlla, bashkë mu hisë për më kapin, që une sa mirem, oh, më knaqi. Qere, ku ku marrë të katët e dyta. Ta mam, une e kry e përfundoj videon, Jusufi met. Së një bërë ma. Po, sa e vogël. 23. Ta shkënej qështu duhet. Qështu duhet. Qështu duhet? Qështu duhet? O, bolma! Qështu duhet? Qështu? Edhe Gigi. Edhe Gigi. O, ne onën. Ani, që që bile, bile së përpërë. Aaaa, e. Se mu i më kënë i sakë, Jusuf. Eh! Ej! A, qëtu pa ku me met, Jusuf. Hajt, budal, hajt. Asa mirë. Asa mirë. Oh, 45. Ti sa dush. Sa dush më noju. Bra. Oh. Oh, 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 oh. E pasna me sekunda, Jusuf. Jumra. Me asi, me mnjeka jo. Me bo me mnjeka jo desune. Duna mi kry shpejt e shpejt. Kuo be? Qe? Qap qe? Cëk? Qështut? A da ti zosh me... Qështut? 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 Po po! Prit tash. Ik, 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 bravo. Bravo. O, deka, ej! Mërshiti be, mërshiti be, Jusuf be. Shka mi bëhon e kësaj? Ata rej. Mys e dajak. Ata mys dajak. Hajde, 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 qashtu. Endgame. Endgame? Aha. Ka të të shtot, Jusuf. O, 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 shko gjujti ashtu. Shka jem këta tropa, be, Jusuf? Ha. Ku me deka, po? Deka. Ata tropat me asi helma, po? Pss, pss, pss. Pss, pss. A më une prap se prap, 28 jom. Klasni, peanut, klasni. Oooo! Kuku! Oooo! Ua, një unë që ajtë! Ajtë jetëri! A, ku me dek! Shko bo? Shka ku me bota shune? Edhe dy copa të më thonë në kanë metë. A dhe më tesa ta e, Jusuf? A? Tesa ta e? Una, të e të rëzë e seda. Mo be, në unën be, aaa, ej! Qysh duna me kryu në këto? Duhet me përdor trunin. Duhet me... me punu trunin për me kryu në këto diqysh. Qe, kjo kështu s'po më shet. AAAAAAA! A, budol.
Te sa ta jebe? Te zvedo se zade. Ajo, co pom dobro, znači tu meta. O, o, ne ona, lem një frym të marrë, he, ne ona, ne ona, sa. Shka duhet be ona e voqë të Jusuf? A, ka ne arme dhe në shumë. S'pas në sen. Na e arme bilet kisha pas. Ja be, shanca s'kom. Shanca, shanca, ish nuk ka. Jusuf, qysh me krybe? E vala, krye dhe qysh. Po qysh është e dhe qysh? Puh, një onën! Te sot aje dhe? Do t'i qysh më shërta së këtu ndëve me... Te sot aje bre? 48, edhe 2 më kanë metë. Okej. Së osë në mitësh. Pse? E ka bëhe më së prit. O, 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 ha, që e mirë, biletash për masë është. Ta shumë e kur kaloj, me siguri që shtuo. Ta shë kjusë më shë mu, unë e kaloj kjusë më shë. Qa, thash. Edhe këtë ime që shtu duhet për masë. Prit tash. Hajde, hajde. Qashtu. Rikstu, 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 bravo. Qashtu. Do t'mi au këthy shpinën këtynve, atërë une për me kallu. Se ndryshe, s'pat shanca. A ti na hiq me alti s'ku mja asi shpinën. Hiq ti na me alti, kynë të më gjundë, sa t'ka qef. Sa... Da, shka duhet sash? Fuck! Sham ka vo, e. Edhe ty me alti ku me ta këthuj shpinën, a? Hajde, he, një unën. S'ku me ta këthuj hiq, për i natë. Sa dush gjuj, sa dush gjuj, pisi, pisavën. 49, Jusuf e 50. Jusuf, e fundit. Aaaa, 50! Easy, Jusuf! Tip jump at the top of the ramp! Kup? O, një unë, shko po mëre. Jump at the top of the ramp. Okej. Aaaa, kryva Jusuf. GG! GG, Juski! GG! Ja ku është edhe fundi i këti Death Running. Te kodë se nënë ta. 50 levela ju su gu. GG. Ja ku është këtë gafi në fundin e këti Death Running. Shpresoj që ju ka pëlqy. Së level i su? Te kodë se nënë ta. Ime a? Po valla që e të e fundit ko ka. E pëse s'ta me të prit? Pëse s'ta me të prit mëre? S'ka dhe. Ani, kryesore të dy të kena kry. Që e të kom bo hazër në këta, mës me të myt. Që? A, që. Aaaa, po festojmë se e kena përpundu unë edhe Jusuf Kastravec si Death Running me 50 levela. Për këtë video i dojna së like Jusuf. 2000 like-a për këtë video. Edhe këtë ju që keni qef mi u bo në e kod interesant që o, ju lutë nga shkrueni qëtu poshë në koment edhe nga kena me bu me Jusufin. Kështë që marrë me që ka për që mësërme përdor kodin GAFII04. Edhe ju përshëndesim në video në radhës që jemi shumë shpejt. Ju dojna shumë, puq puq.